أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Kalifi i dytë, radhiyallahu anhu, në një vend thot: që njeriu ka nevojë të pastrojë dy gjëra. Së pari atë të mendimit dhe së dyti atë të ndjenjave të tij. Ndjenjat e njeriut mund të pastrohen vetëm me pastrimin e zemrës. Pra, kur zemrën do ta pastrojë njeriu, atëherë ai do të ketë gjithnjë ndjenja të pastra. Ndërsa mendimet do të jenë të pastra, gjithmonë të pastra, atëherë kur ai do të arrijë ta pastrojë edhe mendjen, e këtë në arabisht, kësaj në arabisht i thon tenvir, pra pastrimi i mendjes. Tenvir do të thotë që njeriu të fitojë një dritë të tillë që ai gjithnjë të mendojë vetëm për gjëra të mira. Tenviri nuk është që një herë të bësh përpjekje edhe të mendosh diçka të mirë, por do të thotë që të kesh aftësi që gjithnjë të mendosh vetëm për të mira. Sigurisht, kjo gjë mund të arrihet përmes përpjekjeve të vazhdueshme dhe përmes bekimit të Zotit. Në lidhje me këtë, Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam thot, pra e thot Hazrat Kalifi i dytë, duke u referuar Mesiut të premtuar alayhis salam, që Hazrat ai thot, unë kam dëgjuar vetë Mesiun e premtuar alayhis salam që nganjëherë kur dikush i bënte në një pyetje rreth fikhut, edhe nga që këto çështje mas shumti i mban mend ata që të cilët janë të lidhur me jurisprudencën apo fikhun, Mesiu premtuar alayhis salam disa herë i thoshte pyetësit që shkoni tek Molvi sahibi, pra Nuruddin sahibi, ose shkoni tek Abdul Karim sahibi, ose shkoni tek Hasan sahibi, edhe pyeteni, sqarohuni me të. Ose e drejtoni tek ndonjë Molvi tjetër. Dhe mirë po, kur shikonte ndonjëherë që pyetja kërkonte që vet ai t'i jepte përgjigje si i caktuar i Zotit, atëherë ai ja jepte përgjigjen. Por nëse pyetja nuk do të ishte kaq e rëndësishme, atëherë ai pyetsin e drejtonte tek Molvi sahibi, madje nëse Molvi sahibi ose Molvi Nuruddin sahibi ndodhe në të njëjtin vend, ai
e pyeste Molvi Sahibin, Molvi Sahib ju I përgjigjeni kësaj pyetje. Disa herë ai thoshte që natyra jon thot se përgjigja e kësaj pyetje duhet të jetë kështu. Edhe gjithashtu thoshte se unë edhe nëse nuk di përgjigjen e ndonjë pyetjeje, por nëse natyra ime thot se kështu duhet të jetë përgjigja, atëherë më vonë hadithet ose suneti I profetit sallallahu alaihi wasallam provon që përgjigja ose natyra e Mesihut sallallahu alaihi wasallam përputhet me përgjigjen e duhur. Kjo pikërisht quhet tenvir, pra dritë në mendje. Edhe kjo është njësoj sikur ne themi se kur njeriu thot se unë jam I shëndetshëm, do të thotë se unë nuk kam sot ndonjë sëmundje, por një shëndet tjetër është kjo që ai të mos ketë sëmundje edhe në të ardhmen. Edhe Hazrat Kalifi I dytë thotë që për parimin shpirtëror, tenviri, pra pastrimi I mendjes, është shumë I nevojshëm. Në të njëjtën mënyrë, edhe takvaja e zemrës është shumë e nevojshme. E vërteta është që tenviri, që sa shumë është I lidhur tenviri me mendjen, po takvaja është e lidhur ngushtë me zemrën. Pra, dritësimi ose tenvir, do të thënë fjalë për fjalë, dritësimi që është I lidhur me mendjen, takvaja ose dëlirësia është e lidhur me zemrën. Mirësia, dallimi midis takvas dhe mirësisë është, mirësia është një e mirë që njeriu do ta bëjë ose e ka bërë, ndërsa takvaja është që njeriu çdo ndjenjë që do të ketë ose e ka për momentin, e ka të pastër. Pra, njeriu nëse gjithnjë do të qëndrojë mbi ndjenja të pastra, ajo është takva. Dhe kur do të ketë gjithnjë mendime të pastra, ajo është tenvir ose dritësim. Atëherë ai do të jetë I shpëtuar nga sulmi I mëkatit. Një njeri I tillë do të jetë gjithnjë në bekimin e Zotit. Siç ju tregova se Hazrat Kalifi I dytë I Mesihut sallallahu alaihi wasallam në ka treguar që në përpyetje të zakonshme Mesihut sallallahu alaihi wasallam pyetësit I drejtonte tek dietarët e xhamatit, por për shumë pyetje të tjera, të cilat në dukje janë të vogla, por Mesihut sallallahu alaihi wasallam vetë u jepte përgjigje duke I korrigjuar edhe dietarët. Për shembull, në lidhje me namazet, shkurtimin e namazit gjatë udhëtimit, shpesh njerëzit bëjnë pyetje se cilin duhet ta quajmë udhëtim. Mesihu sallallahu alaihi wasallam në lidhje me këtë tha: besimi im në këtë çështje është që njeriu nuk duhet të vë veten në vështirësi të mëdha. Duhet të quajmë udhëtim atë I cili në përgjithësi quhet udhëtim. Edhe në atë udhëtim ai duhet ta shkurtojë namazin. Innamal a'malu binniyati, do të thënë veprat varen nga qëllimi. Nganjëherë Mesihu sallallahu alaihi wasallam thotë, nganjëherë ne bëjmë një shëtitje për 5 kilometra. Askush nga ne, nga shoqëruesit nuk imagjinon, nuk mendon se ne po bëjmë ndonjë udhëtim, por nëse njeriu merr një çantë, një valigje edhe niset, ai është udhëtim. Sado I shkurtër të jetë ai. Sheriati nuk bazohet mbi mundimin, por sheriati quan udhëtim atë I cili në përgjithësi quhet udhëtim. Pra, kjo është përgjigja më e qartë. Kur ju do të bëni udhëtim me qëllimin e udhëtimit, ai është udhëtim. Vitet e fundit unë shkova në një vend për të përuruar një xhami, në mos gaboj ishte në Lister. Aty namazin e
yatësisë unë e fala të plot. Disa njerëz pyeten njëri tjetrin se përse nuk e kemi shkurtuar namazin. Unë atëherë këtë e kisha në mendje që udhëtimi është ai kur ju merrni çantën me vete ose valigjen me vete dhe niseni me qëllimin e udhëtimit. Ndërsa ai udhëtim nuk ishte i tillë, unë të njëjtën ditë do të kthehesha edhe atje kisha shkuar thjesht për ta përuar xhamin. Kështu që veprat varen nga qëllimi. Nëse këtë do ta kemi parasysh, atëherë njeriu as nuk e vë veten në vështirësi të mëdha e as vetes nuk i jep lehtësi të panevojshme. Por qëllimi gjithnjë mbetet zbatimi i porosive të Allahut dhe të dërguarit të tij. Duke sqaruar më shumë këtë çështje, Mesihu premtues selam thot se gjithnjë kontrollojeni niyetin tuaj. Në të gjitha çështjet e tilla, takvaja është shumë e rëndësishme. Nëse një njeri çdo ditë udhton për shkak të punës së tij, ai nuk quhet udhëtar. Udhëtari është ai që largohet nga shtëpia duke marrë çantën e tij, duke marrë një valigje. Kjo përgjithsisht quhet udhëtim. Shikoni, Mesihu premtues selam thotë që shikoni, unë për ditë dal për shëtitje, por kjo nuk është udhëtim. Në rrethana të tilla, njeriu duhet ta kontrollojë zemrën. Nëse zemra është e qetë, nëse ajo të jep vendim pa ngurrim që ky është udhëtim, atëherë shkurtoj namazin. Istafti qalbak. Pyetje zemrën tënde. Merr gjykimin nga zemra jote. Atëherë njeriu duhet të veprojë sipas atij vendimi. Edhe si kur të keni 1000 vendime përpara, njeriu duhet ta kërkojë zemrën e tij. Pra, disa herë duhet ta pyesni zemrën tuaj, edhe në këtë rast edhe qëllimin duhet ta keni të lirë e të mirë. Një njeri pyeti se ai që vjen në qendrën e xhamatit, pra ose në Kadian, në Rabba, a duhet ta shkurtoj namazin apo jo? Këtë pyetje ishte bërë Mesihu premtues selam, edhe tani ose kur disa njerëz kur vinë në Londër këtu, me që këtu është kalifat, mbase kujtojnë se nuk duhet ta shkurtojnë namazin. Mesihu premtues selam tha se edhe në Kadian nëse vjen dikush më pak se 3 ditë, ai mund të shkurtojë namazin. Besimi im, Mesihu premtues selam thot, besimi im është që njeriu nëse niset për udhtim duke marrë çantën e tij, valigjen e tij, ai është udhëtar. Por nëse ai fal namazin mbrapa imamit të vendas, i cili do ta fal namazin të plot, atëherë edhe udhëtari do të fal namazin e plot. Mesihu premtues selam tha që udhëtimet e përgjegjësve nuk quhet udhëtim. Ata është një lloj sikur ata po bëjnë shëtitje në kopshtin e tyre. Ata nuk po bëjnë udhëtim, po bëjnë detyrë. Mesihu premtues selam si bënte reformën e sahabëve të tij në lidhje me këtë, Qazi Amir Hussein sahibi tregon se unë fillimisht kisha mendimin se në përgjithësi në udhtim nuk shkurtohet namazi, por shkurtohet vetëm në rast lufte kur ka frikë. Dhe në këtë çështje unë debatoja shpesh me Hazrat Kalifin e parë të Mesihut premtuar. Qazi sahibi thot që në ditët kur Mesihu premtues selam kishte një gjyq në Gurdaspur, edhe unë ju bashkua një ditë, edhe ne ishim në Gurdaspur, dhe
aty ishte edhe Abdul Karim Sahibi edhe Moli Nuruddin Sahibi. Edhe kur erdhi koha e namazit të drekës, Mesiu premtues selam mua më tha, Qazi sahib, udhiqni namazin. Atë ditë vendosa fort në zemër që sot do ta provoje se namazi nuk shkurtohet në udhëtime të tilla. Edhe vendosa që do ta fal namazin të plot, në mënyrë që pas namazit vetë Mesiu premtues selam do ta jap gjykimin e tij. Unë e mblodha mendjen edhe sapo kisha ngritur duart edhe isha gati për të thënë Allahu Akbar me niyetin se nuk do ta shkurtoja namazin, Mesiu premtues selam që ishte qëndruar mbrapa meje, hodhi një hap përpara edhe në afër veshit tim më tha mua, Qazi sahib, do të falni 2 recate apo jo? I thash, Hazur, patjetër i thash. 2 do të fal. Qazi sahibi tha, që nga ai moment mua më ishte zgjidhur kjo çështje. Edhe unë më pas kur nuk kam dyshuar se pra në këtë çështje. Kjo ishte gjendja e sahabëve që një fjalë e vogël e Mesiut premtues selam u zgjidhte gjithë çështjen. Si parantez dëshiroj të them se Mesiu premtues selam shpesh ka dhënë gjykimin e tij në çështje të ndryshme të fikhut. Edhe pse ai u thoshte edhe sahabëve të tij, pra dietarëve të xhamatit që të japnin gjykimin e tyre në çështje të zakonshme, por në raste të veçanta që janë të shumta, ai ka dhënë gjykimin e tij si gjyqtar, si imami i kohës. Dhe gjykimet e Mesiut premtues selam tashmë janë mbledhur dhe janë botuar në një vëllim, në një libër i cili quhet Fiqhul Mesih. Për këtë libër kanë punuar edhe profesorët e fakultetit të xhamatit të Pakistanit, madje edhe studentët, disa studentë të fakultetit. Gjithë njerëzit duhet ta kenë këtë libër. Allahu u shpërbleft gjithë atyre të cilët kanë bërë përpjekje për t'i mbledhur këto çështje edhe e kanë paraqitur në mënyrë shumë të bukur. Sidoqoftë, edhe unë kur do të kem mundësi do t'ju sjell çështje të ndryshme nga ky libër para jush. Kur namazi i ikindis bashkohet me namazin e xumas, a duhen falur sunetet e para xumas apo jo? Kjo ishte pyetja. Duke sqaruar këtë pyetje dhe duke u referuar Mesiut premtues selam, kalifi i dytë thotë që mua më është bërë pyetje se a duhen falur sunetet para xumas në rast se do të bashkohet edhe ikindia apo jo, sepse disa miq të mi thanë se Mesiu premtues selam ka dhënë vendimin që gjatë bashkimit të namazeve sunetet e para e sunetet e mbrapa edhe sunetet e mesme nuk falen. Dhe kjo është e vërtetë. Edhe po ata miq më kanë parë mua duke fal sunetet e xumas në kohën kur unë kisha bashkuar edhe ikindin. Edhe këtu ata kanë gjetur një kontradikt edhe kanë ngritur këtë pyetje se a duhet të bëja kështu apo jo. Përgjigjja është se edhe të dyja çështjet janë të sakta. Kur namazet bashkohen, atëherë sunetet para, mbrapa edhe të mesme nuk falen. Por edhe kjo është e vërtetë që sunetet para xumas i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i falte. Kështu që edhe unë gjatë udhëtimit i kam falur, edhe gjithmonë i fal. Arsyeja është që sunetet para xumas janë të ndryshme nga sunetet e namazit të drekës, sepse këto sunete pra të xumas i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i ka caktuar për nder të xumas. Në udhëtim xuman edhe mund ta falësh, edhe mos mund ta falësh. Pra ke leje. Dhe nëse nuk e fal xuman, do të thotë që
në vend të saj duhet ta falësh drekën. Unë e kam parë Mesiunin premtuar selam gjatë udhëtimeve, edhe duke falur xhuman, edhe duke mos falur xhuman. Njëherë ai ishte në udhëtim në Gurdaspur, edhe kishte një gjyq, edhe për shkak të angazhimeve ai u tha sahabëve që sot nuk do ta falim xhuman, por do të falim drekën. Një sahab i cili nuk mbante rezerva ju afrua Mesiut premtuar selam, edhe i tha që Hazur, kam dëgjuar që ju keni thënë se nuk do ta falim xhuman. Edhe Hazrat Maulana Nuruddin sahibi atë ditë mungonte. Edhe ky sahabi në fjalë kujtoi se Mesiu premtuar selam e tha se nuk do ta falim xhuman për arsye se Maulana Nuruddin sahibi po mungonte. Andaj i tha, Hazur, edhe unë e di ta udhëheq namazin e xumas. Mesiu premtuar selam i përgjigj, mirë, ndoshta e dini, por ne jemi në udhtim, prandaj do ta falim drekën. Mirë, po sahabi në fjalë ngulmoi dhe tha se Hazur, unë e di ta udhëheq xuman shumë mirë, madje kam udhëhequr shumë herë. Mesiu premtuar selam e kuptoi se pas ka dëshirë ta udhëheq namazin e xumas, atëherë ai tha se mirë, sot do ta falim xuman. Hazrat Kalifi i dytë thot që unë kam parë Mesiunin premtuar selam gjatë udhëtimeve, edhe duke e falur xuman, edhe duke mos e falur xuman. Dhe kur fal xuman gjatë udhëtimeve, atëherë unë sunetet para xumas gjithmonë i fal. Janë dy sunete, sepse ato janë të ndryshme nga sunetet e zakonshme. Ato sunete janë caktuar në nder të xumas. Kështu që nëse e falni xuman, edhe në rast se do ta bashkoni ikindin me xuman, duhet i falni dy sunete përpara xumas. Në jetën e njeriut vijnë raste të ndryshme gëzimi, edhe raste gëzimi personal, edhe të xhamatit, edhe kombëtar. Edhe gjatë këtyre rasteve njeriu ka të drejtë ta shfaq gëzimin e tij. Por disa njerëz zgjedhin rrugën e skajshme, disa egzagjerojnë jashtëmase shumë në ekspozimin e gëzimit, edhe disa të tjerë duke sjell pretekstin e fesë nuk shfaqin asnjë lloj gëzimi. Islami ndalon të dyja këto rrugët. Mesiu premtuar selam ka ardhur në këtë kohë, i cili ka ardhur për të na sjellë në rrugën e mesme. Ai na ka dhënë udhëzim qoftë edhe për gjëra të vogla, edhe në lidhje me besimin, edhe në lidhje me botën. Për namazin ju kam treguar mendimin e Mesiut premtuar selam, por do t'ju tregoj se cila ka qenë sjellja e Mesiut premtuar selam edhe në rast gëzimi të kësaj bote. Në çfarë mënyre ai na ka udhëzuar. Hazrat Kalifi i dytë na tregon. Ai thot që Mesiu premtuar selam është vërtetuar që Mesiu premtuar selam ka bërë ndriçime në rast gëzimi, pra ndriçim në shtëpi përmes poçe që kanë fitile. Dhe njëri prej atyre rasteve ka qenë jubileu i mbretëreshës Victoria. Hazrat Kalifi i dytë thot që në gjatë jubileut të mbretëreshës Victoria, Mesiu premtuar selam kishte bërë ndriçim në shtëpinë e tij, afër shtëpisë së tij, edhe në jubileun Shah Eduardit. Ose në mos gabofsha, të dyja jubileu kanë qenë të mbretëreshës Victoria. Në të dyja rastet, kur kam qenë i vogël, nga që fëmijëve këto gjëra u vinë mbar, u duken bukura, edhe ta i mbajnë mend, edhe unë pra e mbaj mend shumë mirë që Mesiu premtuar selam kishte bërë ndriçime. Në atë kohë ndriçime bëheshin me poçe
që kanë vaje dhe fitilat, edhe kishin mbaruar fitilat dhe Mesiu premtuar selam porositi një sahab që të shkonte në pazar dhe të sillte ca fitila. Kështu që ishin vendosur ato ndriçime, edhe këtë e dëshmon edhe Mir Mahmud Ahmed Sahibi. Kështu që ata njerëz të cilët thonë se është e ndaluar të bëjmë ndriçime, kjo tërësisht është e gabuar, sepse besimi im është se Mesiu premtuar selam është gjykatës dhe pra hakam dhe adl, dhe një gjë që ka vepruar ai nuk mund të jetë kundër Kuranit. Kështu që nëse ai e ka bërë dhe e ka bërë me të vërtetë dhe ne kemi dëshmitar të veprës së tij, e cila më vonë u botua si raport edhe në gazetën e Xhamatit. Kështu që unë mendoj se kjo gjë është e lejuar. Dhe shfaqja e gëzimeve të tilla nga ana e Mesihut premtuar selam e ka një urtësi, sepse besimtarët asnjëherë nuk bëjnë diçka pa urtësi. Ndriçimi, sidomos kur bëhet në një mas të gjerë edhe bëhet në mënyrë të detyrueshme, atëherë ajo sjell shpenzime të mëdha edhe dobia nuk përligjet me ato shpenzime. Po, nëse ajo ka nevojë sepse njerëzit do të përfitojnë nga drita e tyre, atëherë ato shpenzime nuk mund të jenë pa nevojshme, siç për shembull Mir Sahibi në ka sjell rrëfimin që Hazrat Omeri radhiyallahu anhu një herë kishte shtuar ndriçim në xhami në krahasim me vendet e tjera, sepse arsyeja ishte që njerëzit aty lexonin Kuranin famlart, lexonin libra të tjerë, pra njerëzit përfitonin nga drita e saj. Kështu që festimet në Islam patjetër sjellin ndonjë dobi njerëzve. Për shembull, Bajrami, Kurban Bajrami sjell mish të varfërve edhe njerëzve të tjerë, po ashtu Fitr Bajrami sjell ndihmë njerëzve nevojtar. Islami kurdo që na ka porositur të bëjmë gëzime, na ka porositur në një mënyrë që gëzimet të sjellin dobi njerëzve dhe kombit në përgjithësi, ndërsa në ndriçime nga një masë e gjerë thjesht për të treguar gëzim nuk sjell në një dobi. Ajo që bëri Mesiu premtuar selam ka qenë për arsye kombëtare dhe së dyti për t'i gëzuar fëmijët në mënyrë që fëmijët të gëzoheshin. Ai nuk I ka porositur xhamatin që të bënin gjithë në këtë mënyrë. Po ashtu Mesiu premtuar selam, Kalifi i dytë thotë, Mesiu premtuar selam na sillte nganjëherë fishek zjarr, ato fishek zjarr të cilat nuk kanë gjurmë, edhe thoshte se kjo edhe pse është një lloj humbje, por ka një përfitim që me djegjen e sqyfurit largohen bakteret edhe pastrohet ambienti, edhe kështu fëmijët gjejnë mundësi të gëzohen. Pra Islami nuk I ndrydh ndjenjat e fëmijëve. Nëse nganjëherë fëmijët lëshojnë fishek zjarr, ato fishek zjarr që nuk kanë gjurmë, nuk kanë ndonjë problem. Edhe këtë gjë nëse e bën me qëllimin që ta pastrosh edhe ambientin, ke fituar edhe një dobi. Por Mesiu premtuar selam nuk I ka porositur gjithë anëtarët e xhamatit që të lëshojnë fishek zjarre në një moment të caktuar ose në një rast të caktuar. Fëmijët duhet të ndjejnë që Islami, feja e tyre, asnjëherë nuk I ndrydh dëshirat e tyre, por u plotson. Për shembull, siç ishte ndriçimi ose fishek zjarre, fëmijëve duhet t'ua mësojmë që këto gjëra ata mund të bëjnë duke zbatuar porositë e Islamit dhe të shtetit dhe brenda ligjeve të vendit. Hazrat Kalifi i dytë, radhiyallahu anhu, tregon dy ngjarje të fëmijërisë së tij dhe thotë që asnjëherë nuk mund t'i harroj ato. Thotë që kam qenë 6 apo 7 vjeç kur Mesiu premtuar selam udhtoi
në qytetin Multan, edhe unë isha bashkë me të. Unë mbaj mend vetëm 2 ngjarje të këtij udhëtimi. Edhe pse unë mbaj mend shumë ngjarje të fëmijërisë, madje edhe të moshës kur kam qenë 2 vjeç, madje një miku im ma tregoi një ngjarje e cila kur unë kam qenë 1 vjeç edhe unë e mbajta mend. Por të këtij udhëtimi vetëm mbaj mend vetëm 2 ngjarje. Ngjarja e parë ishte që gjatë kthimit Mesiu premtuar selam qëndroi në Lahore. Ato ditë atje ishte hapur një muze që bënte shfaqje të statujave të ndryshme prej dylli. Tregonin përmes atyre statujave tregonin ngjarje të ndryshme të principatave të ndryshme. Sheikh Rahmetullah Sahibi i kërkoi Mesiut premtuar selam që nga që kjo muze jepte njohuri të rreth historisë, është mirë që edhe ai ta vizitonte. Mesiu premtuar selam e refuzoi. Mirë po ai më nxiti mua që të shkoj dhe ta vizitoj muzeun. Unë nga që isha fëmijë insistova Mesiun premtuar selam që ai të ma tregonte këtë muze. Kështu që Mesiu premtuar selam e pranoi dhe më mori mua edhe ne e vizituam muzeun. Mbaj mend që përmes statujave ishin shfaqur ngjarje të ndryshme të mbretërve të ndryshëm, si ka vdekur filan mbret ose si ka qenë filan mbret e kështu me radhë. Pra, Mesiu premtuar selam ma pranoi dëshirën vetëm për arsye sepse shumë njerëz kishin thënë fjalë të mira për atë muze, edhe ajo muze tregonte njohuri të përgjithshme. Po të dinte Mesiu premtuar selam që një vizitë e tillë do të ishte kundër mësimeve të Islamit, ai kur nuk do të ma pranonte dëshirën. Ngjarja e dytë që mbaj mend nga ky udhtim është që dikush kishte ftuar Mesiun premtuar selam në Lahore edhe ai e pranoi ftesën edhe shkoi për të vizituar në shtëpinë e tij. Sidoqoftë, kur Mesiu premtuar selam po kthehe në shkallët e xhamisë Sunehri, pash një turm të madhe edhe aty njerëzit bërtisnin kundër Mesiut premtuar selam. Pash edhe një hoxh i cili bërtiste edhe bënte sfidë dhe kundërshtonte Mesiun premtuar selam. Kur kaloi makina e Mesiut premtuar selam, në të cilën isha edhe unë kisha së pari mendimin që aty ishte një koncert. Mbaj mend si sot që nxora kokën nga dritarja dhe pash që ishte një njeri i cili kishte dorën të prerë, madje ajo dora e prerë ishte mbuluar me fasho edhe plaga ishte e freskët, edhe ai bërtiste me të madhe. Shiko se si po ja mbath Mirza, shikoni se si po ja mbath Mirza. Imagjinoni se ishte gjendja shëndetësore e tij ishte e tillë që ai e kishte të prerë dorën, mirë po në kundërshtim për ta kundërshtuar Mesiun premtuar selam ishte kaq i zjarrt. Çfarë armiqësie mund të kishte ai në zemrën e tij. Kjo tregon që sa shumë njerëzit janë munduar për t'i penguar njerëzit të shkonin drejt Mesiut premtuar selam. Madje në xhamat edhe sot ka shumë njerëz të tillë, të cilët ishin nisur nga shtëpitë e tyre për ta takuar Mesiun premtuar selam dhe në betala Hoxha Molvi Muhammad Hussein Batalvi i ndaloi edhe i ktheu prapë në shtëpitë e tyre. Kështu që Abdul Bhagalpuri përmend Hazrat Khalifi i dytë, edhe ai fillimisht mbeti pa e pranuar Mesiun premtuar selam pikërisht për shkak të përpjekjeve të Molvi Muhammad Hussein Batalvi, i cili çdo ditë dilte nga shtëpia dhe qëndronte në stacionin e trenit të qytetit Batala, dhe njerëzit që zbrisnin nga treni dhe të cilët do të drejtoheshin rrugës së Kadianit
i ndalonte dhe u thoshte se do ta prishini besimin, dhe shumë njerëz, nga që atë e njihnin si dietar, ktheheshin andej nga kishin ardhur. Kaq të mëdha ishin përpjekjet e hoxhallarëve për ta kundërshtuar xhamatin dhe për ta kundërshtuar Mesiun e Premtuar selam. Aq shumë ata kishin nxitur njerëzit saqë një njeri si ai, pra që kishte dorën, ishte me tmeta fizike, ishte invalid, edhe ai e kundërshtonte Mesiun e Premtuar selam në këtë mënyrë. Kjo është ignoranca e tyre, ose është sepse dëshirojnë të përfitojnë nga kjo botë. Në emër të fesë, ata i nxisin njerëzit të thjesht dhe ajo që ata e kundërshtojnë është kaq madhore saqë Mesiu Premtuar Islam, pra për të cilën Mesiu Premtuar Islam ka ardhur, është kaq madhore saqë ti habitesh dhe thua me vete se për çfarë po kundërshtojnë ata. Mesiu Premtuar Islam ka ardhur për ta ngritur fen islame, për ta provuar vlerën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai ishte i dashuruari, Mesiu Premtuar Islam ishte i dashuruari i vërtet i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ai kishte ardhur për të treguar që sot bota mund të shpëtojë përmes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, përmes vulës së profetëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Por këta të ashtu quajtur hoxhallar, dietar, fatlig, në vend që ta pranojnë këtë të dashuruar të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e t'i bashkohen atij, vijojnë ta akuzojnë atë, duke thënë se ai nuk e pranon vulën e profetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ose nauzubillah e vlerëson veten më lart se sa profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa Mesiu Premtuar Islam dhe fjalët e tij dhe veprat e tij as nuk kanë lidhje me deklaratat, me akuzat e këtyre hoxhallarëve. Mesiu Premtuar Islam bëri sfidë, u bëri thirrje njerëzve të gjitha feve që tani e tutje shpëtimi i vërtet është i lidhur ngushtësisht me Islamin dhe me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra hoxhallarët vijuan të kundërshtonin, xhamati vijoi të përhape. Edhe sot hoxhallarët vijojnë të kundërshtojnë dhe xhamati vijon të përhapet. Edhe në të ardhmen kundërshtimet do të vazhdojnë, por xhamati do të vazhdojë të përhapet inshallah taala. Allahu na mundsoft që ne të sjellim ndryshim të vërtet në jetën tonë, një ndryshim që priste Mesiu Premtuar selam. Allahu na mundsoft që ne të pastrojmë mendjen tonë dhe ta mbushim zemrën tonë me takva. Edhe sot pas xumas do të udhëheq një xhenaze gaib pas xumas, pra, e cila është e Amatul Hafiz sahibës, bashortës Hazrat Sheikh Hussein Bakhsh sahibit, e cila ndroi jetë më 15 prill 2016. Ajo ishte e reja e një sahabi dhe po ashtu ishte mbesa e një sahabi tjetër. Babai i saj, Malik Muhammad Khurshid sahibi, ishte ndër sekretarët e parë të ndërtimit të Rabvas. E ndjera për një kohë të gjatë shërbeu si kryetare e Lajnas. Ajo mbështete fort tek Zoti dhe shumë adhuruese. Ka qenë shumë mikpritse dhe shumë e përparuar në sakrificat financiare dhe shumë e lidhur me kalifatin. Në kohën kur bashkëshorti, pra Dr. Ataur Rahman sahibi, ishte amiri i Sahivalit dhe kishin ndodhur martëzime atje, shumë njerëz vizitonin në shtëpi dhe ajo u bënte mikpritje të gjithë atyre. Për 40 vjet ajo i shërbeu bashkëshortit i cili
ishte shërbente në detyra madhore të xhamatit. Të gjithë fëmijët e tij janë shumë të lidhur me xhamatin. Ajo kishte bërë dhe vasiat. Ajo la pas 5 djem dhe 3 vajza. Allahu i mundsoft edhe fëmijët të jenë të lidhur me xhamatin, madje edhe fëmijët e fëmijëve të tyre. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.